në nesër, shka ka për detirë me shpjegu, hoxha e ka për detirë me shpjegu, se o ti e, edhe tak centimetrat kanë metë dhe ti me gjithë kërë për delë për autostradës. Me gjithë kërë, me gjithë familje, me gjithë popull për delë për autostradës. O, mëra ti e rif, nuk ta kemi lip në ati me apur të apës dërë, se këtë kërkes nuk ta kemi bënë. Kës në duhet, o ti e rif, o mëra ti, o i bishëm. O, me i menjër i dujohë, këta së ta kemi kërku, kës në duhet, ej. Këta maje për veti, kur ta të rësht papën në safir, ndarë këtë ti mareja një laknur të rëmullak të sa u borri, edhe të në pusja kamën me gjithë pusët. Se s'ta kemi lip në këtë atyje, kësë në duhet neve, neve kësë në banë hajrë, edhe marë këtë hajrë se dojmë, o të erif, ej. Po të shkur jem këtu pra, edhe një fjalë për e foli. Kër jam këto dhe një fjalë për e thamë. A ti që ja puth papës dorën i ka hije, se a i gruën e ka të papës. A që ja puth papës dorën a i papës, a? Ne dhe Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam në ka thonë, s'ka bënëm me ma puth dorën kërkush. A i neve në ka mësu, kur të hi unë në dhëmë, ka thonë, s'ka mu që. Kështo sa Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ai kur ka hi në dhëmë sahabët e vetë, e kanë pasë rrët ndalume me uqun kom. Erë një Arab, prej shkratine, me taku Muhammed Mustafa në sefte, erë me taku. Edhe e takoj ata. Kur e pak për në harë tha, la jem dëghi li hadhe lë vëgjhi, e njeku në vëgjhe këtë dhebë, tha kjo fëtir nuk rrenë, tha kur s'kam pas nefte për qo, po kjo fëtir nuk rrenë, tha. Edhe u s'ka njune i të atepra në islamin. Një dit prej dit dhe kisharë një arab me taku Muhammed Mustafa, në i sish ati, erë. Kur erë dhe Muhammed Mustafa ja ju qunë kom, se ish mësu ati dhe mret një vetë persie, sa gje me ju qunë kom, se ki robe a i zëtë. Rasulullah i tha ulu, kështu ka, para se ti plet, para se lamit, tha ulu, innema ana bënu më raatin kanët të kunu në kabib, tha unë jam gjali një nëllës, e tila ka hongër bukën e ilbit. Ska mu që unë kam. Tha unë jam gjali një nëllës, e tila ka hongër bukët e ilbit. Modestia është cilësia jonë, slejojnë me në pusë dora. Slejojmë na, pa na nuk lejojmë na pusdora, na slejojmë na me a pusdorën kërkuj, na asë në dalë kërkanë se pusdhëm i shfare, kua është madhënia, kua është ngritja, kua madhënia, kua bërnia, kua njërzia, kua madhënia jonë. Ajo ka humbë se kemi njësë me i pusdur të huja, kemi njësë me i pusdir të huja edhe dur të huja. Kja është madhënia jonë, kaq, që kaq nja imi bëzë mëgër, lejë imi bëzë mëgër, mëgër, pa alej imi të mendu sa e për qëllon, jemi të mëjna se për qëllon, bëzë lejën e ka gjithë. Shko ma posit dërën e plejë më sa gjithë. Kë ke burnien, kë ke madhënien, ku je, ku po gjindës, dëllën botë je. Allahu në Kurani Kerim ka thonë, el-izzatu lillah, madhënia është Allahu, wali rasuli, e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wali l-mu'minin, tha dhe muslimanët janë të mëdhaj, të një ima, që shje e kështu ima, që shje e kështu ima, a në adim se kjo biseda është e kotë për atë kalibër të insanëve, kjo biseda është e kotë, sa ato mendojnë se për që mëjnë e ne jemi gabim, kështu është puna, kja një problem prej problemeve, që shme i bin njerëzit se janë gabim. O ju vlazër, kjo koha e këti dërë si sotit në baroj. Sam gjo. Sam gjo. Edhe javën e arshme edhe ajo dhe kalon nuk dhe të them gjo. E masi asë një harë këtë së pëmundi me thëm gjo. O zëtë ndihmona që të thoi njështë aderës dishka pra. Ndihmona o zëtë në dhe.